Shikues juftoj të ndishni blokun e lajmeve të ditës. Vore grua kanë humbur tragikisht jetën të hënën në bjeshkët e Unikut. Lidhur me këtë rast dhe si prokuroris themelore në Pej, Shkodra Nikshi, ka bërë të ditur se dy trupa të pajet janë gjetur në një shtëpi banime në bjeshkët e Unikut. Prokurori i krimeve të rënda është duke shkuar në vend të ngjarjes. Njësitë relevante policore do bëjnë hetim rreth shkakut të vdekjes së tyre, ka thënë Nikshi. Ai ka shtuar se dy trupa të pajet do të dërgohen për autopsi në mjekësinë ligjore, ndërsa zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi ka deklaruar se rasti ka ndodhur rreth orës 11:30 në bjeshkët e Unikut. Dyshohet se shkaktari i vdekjes është rryma. Viktima dyshohet se janë asfiksuar, tha Gashi. Me rastin e vdekjes së dy qytetarëve të saj ka reaguar edhe komuna e Unikut. Me dhimbje të thellë pranuam sot lajmin tragjik për humbjen e parakoshme të Mit Stofaj dhe bashortës së tij, Fatlinda Maloku Tofaj. Gushllime familjes Stofaj dhe familjes Maloku për humbjen e papritur të më të dashurve të tyre. Thuhet në reagimin e komunës së Unikut. Kryeqyteti Serbisë